Antarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë së Qeverisë së Prokurorëve po shqyrtojnë këtë të hënë nëse kryetari i tyre Alfred Ballaj, përjashtuar nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit nga sistemi drejtësisë, duhet të vijojë apo jo detyrën në këtë institucion. Për më tepër detaje do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Bleona Metushi, e cila po ndjen nga afër seancën. Bleona, cili ka qenë qëndrimi i antarëve të KLP-së lidhur me këtë çështje? Redi, vendimi i shkallës së dytë të vettingut, e cila përjashtoi për 15 vite kreun e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla nga çdo funksion në sistemin e drejtësisë, ka futur gjatë ditës së sotme në debate antarët e këtij institucioni, të cilët gjatë mbledhjes së nisur në orën 11 dhe të zhvilluar dhe cila vijon të zhvillohet aktualisht që ne po raportojmë, janë ndarë në mendimet e tyre. Disa prej antarëve pretendojnë se në fakt vendimi i dhënë nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit nuk kanë ndikim në vijimin ose jo të detyrës Alfred Ballës në krye të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, duke pretenduar se ai ka ardhur nga radhët e shoqërisë civile në këtë institucion dhe nuk ka qenë magjistrat. Nga ana tjetër, antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Sokol Stojani pretendon se vendimi i Kolegjit të Posaçëm të Apelimit është mjaft i qartë dhe e përcakton qartë në dispozitivin e tij që përjashtimi i Alfred Ballës nga institucionet e drejtësisë se çon atë edhe në ndërprerjen e mandatit. Dhe për këtë arsye, sipas Sokol Stojanit, ai nuk duhet ta vijojë më këtë detyrë dhe duhet të ndërpritet ashtu sikur se ka ndodhur edhe me antar të tjerë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë më herët, të cilët janë shkarkuar nga procesi i vetingut. Ka vijuar dhe vijon ende kjo mbledhje, në përfundim të cilës pritet të votohet nëse Alfred Balla do të vijojë detyrën e tij si drejtues i KLP-s deri në zëvendësimin e tij ose do të ndërpritet kjo detyrë. Bleona, pse është përjashtuar Alfred Balla për 15 vite nga sistemi i drejtësisë? Redi, deri në vitin 2017, Alfred Balla mbante detyrën e këshilltarit ligjor në gjykatën e lartë, shka në ato kohë ai mori statusin e subjektit të rivlerësimit, pra që do duhet të kalonte filtrat e procesit të vettingut. Shkalla e parë e vettingut vendosi të përfundoi procesin e tij të kontrollit pa dalë me një vendim përfundimtar, por ky vendim, sipas Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, që është shkalla e dytë e vettingut dhe konsiderohet si një vendim i formës së prerë, konsideroi se Alfred Balla do duhet të përjashtohej nga detyrat në sistemin e drejtësisë, kjo për sa kohë ai në 2017 ishte larguar nga detyrat si këshilltar me dorëheqje, duke bërë atë kështu si subjekt rivlerësimi i cili kishte hequr dorë me vullnetin e tij të lirë nga ky post. Mirë, Bleona, të falenderoj për të gjitha këto detaje.